Sa mund të bësh llogari në jetë? Unë e se çka kam dëgjuar dhe çfarë kam parë nga njerëz që e kanë lidhur jetën me dikë. Nuk kanë bërë, nuk e di kush e tha nga ju më parë, nuk bëhet kollaj një llogari. Për mendimin tim ka qenë fakti që kam dashur gjithçka ta bëja me etapa dhe ndihesha e plotësuar. Për çdo gjë ishte në kohën e vet. Fëmijëria në kohën e vet, adoleshenca në kohën e vet, karriera në kohën e vet dhe mendoja që në momentin që unë ndihesha e realizuar, atëherë do të kërkoja partnerin dhe familjen, sepse unë kam një problem. Nuk jam feministe, nuk dua bërë zinxhinore, po kam pak probleme me patriarkun dhe me faktin që mashkulli kontrollon gjithçka, sidomos në shoqërinë shqiptare. Dhe prandaj unë kam dashur gjithmonë që të jem shumë e plotësuar që fëmijët e mi nesër të kenë nënën, të kenë një nënë shumë të suksesshme. Pra, sigurisht që dua të jetë babai, se do të qoftë nëna e zgjuar ta ketë babain e suksesshëm. Do ishte mirë. Do ishte mirë tani, që mos më lënë mend tani në peqëri. Por do doja shumë të isha shumë e plotësuar. Doja që fëmijët e mi të jenë krenare për mua si nën, si Adel, përpos fakti si nën. Dhe sigurisht që besoj që kjo është një dëshirë që e ka çdo individ, sidomos kur vendos që të ndërtoj familje dhe të ketë trashëgimtar, cilë një jetë fëmijë. Ama ti the me etapa. Kur mendoni ose a mendoni se ka realisht etapa se kur mundet një burr apo një grua që të finalizojnë në një farë mënyrë vendimarrjen lidhje me karrierën dhe të ndihet gati për të kthyer faqe, për të ndërtuar tani më familje? Unë mendoj se po, të paktën unë tani ndihem më e gatshme drejt asaj, gjë që nuk kam menduar një vit më parë. Okej. Por për dikë tjetër kjo etapë mund të vijë pas të 30-tave ose pas të 40-tave. Do mendoj se nuk është as pak e gabuar, për sa kohë që ne nuk nxitojmë dhe nuk bien pre a kemi në i tre, a je në i fejes, në i gjë. Për sa kohë që ne nuk bien pre kësaj, mendoj që nëse jemi shumë okay me këtë dëshirën tonë dhe me vendimin tonë, është absolutisht etapa e dur për personin tonë.